Rruga Shkodrëve Velipoj pas përfundimit të sezonit turistik është këthyrë në kantjerë ndërtimi. Firma kontraktuese e cila ka njësur zbatimin e këti projekte të rëndësishëm infrastrukturur për veriu në vëndit, ka vujuar punimet në segmentin e dy të këti aksi, nga daj që në drejtim të fshatit Malkolaj. Dhe e tani është bërë zgjerimi i rrugës në dy anët e saj, nërko që janë kryrë edhe kanalet ansore të këti segmenti, i cili pritet të zgjith njërë e mirë problematike në këti segmenti ndër më të frekuentuarit gjatë sezonit verorë por në e pjesë të këti segmenti është hequr edhe shtresa vjetër asfaltit dhe ka njësur sheshimi i komplet të i segmenti, duke dhe në shenjate para që kjo projekt po këthet në realitet. Por gjithësësi, ende nuk djetë e sakte si do tjetë kjo rrugë, si pas projektit, dhe të ketë shkurtimet të ndjeshme të kësaj rrugë duke shkurtuar, kështu edhe kohën nga shkodrën në ndërtim velipojës. Mendoj që bërdica ku kaluaj në rrugën e vjetër të shmanget, duke u futur në tokat e fshatarve për dal pas rrugës e dajqit, përveç kësaj shkurtese, po ashtu pritet që të shmangen edhe shumë kthesa të tjera apo segmente të shkurtra. Pritet që ta shmangë nga Shkodra drejt Velipojës të shkohet për afërsisht 15 deri në 20 minuta, në rast të ndonjë trafiku të rënduar gjatë sezonit të verës, kur fluksi i turistëve është i lartë, ndërkohë që ka nisur zbatimi i projektit rrugës së re të Velipojës, sipas burimeve, ende nuk ka nisur procedurat për shpronësimin e banorëve.